Familiar, miq e bashkëpunëtori dhan lamtëmirën e fundit piktorit të njohur Alio Seku, i cili u nda nga jeta një ditë më parë. Artisti prej vite zhvuante nga një sëmundje e rëndë e cila i mori jetën. E Bia kujton momentet e fundit me teatrin për të cilin rrëfen se ai ishte një njeri i cili e donte jetën, të bukurën dhe donte artin që bënte, edhe pse për shkak të tij kaloi edhe vuajtje duke u burgosur për disa vite në burgun e Spaçit. Rëndoi shumë gjendja pas vdekjes së mamit. Por që mendonim se doja hithet se ka qenë gjithmonë natyrë shumë luftarake. Ai tregonte shpesh, sa po ishte dënuar në Spaç edhe shkonin ta vizitonin familjarët. Edhe gjë që mbaj mend shumë shpesh që dilte takonte nënën dhe i thoshte në sy të gjithë rojeve që pretendonin që ky të mposhtej të thyhej. Thoshte mos çaj kok mama, thoshte se un do dalë do pikturoj piktura akoma më të mëdha se çka kam për tani. Dhe gjithmonë ai ka dashur gjithmonë të pikturoj qiej, hapsir, ka qenë gjithmonë piktori hapsirës. Ngjyrat ato që e penalizuan, sepse kishte ngjyra shumë të forta, dhe ato e penalizuan edhe mënyra e transgresionit që ka pas që gjithë periudhës ti. Miqtëti më të afërt tregojnë raportin e ngushtë me piktorin, ndërsa thonë se ai ishte një njeri thjesht dhe punëtor, ai nuk i pëlqente lavdet. Pyesin që çfarë bën ose me psi e ke gjen mënyrën frymëzimin, shkasin për të punu. Më thoshte, unë ja fus kot, të shi duhet ma kuptoni këtë, se që do them unë me këtë fabulën e kësajt kot. Do me thënë, starton të nga një gjë shumë e thjesht, po e ngrinde një vlerë shumë të madhe. Aty ku nuk shikonim, ne shikon dhe Ali, ose dush. Tjetër bënda kësaj shëqërije, duhet ta kujtojmë gjithmonë si një personazh të rrethuar nga miqë, shokë dhe njëkohësisht shumë i vetmuar për faktin që kishte një të kaluar krejt të ndryshme nga të tjerët. Bënte vazhdimisht portretet të miqve dhe shokve, edhe kur ata nuk e dinin. Dhe si surprizi ja u paraqiste. Alio Seku ishte një prej artistëve më emblematik të artit shqiptar në 50 vitet e fundit. Lindi në Tiranë në vitin 1924 në një familje me origjinë nga Gjakova. Liceun artistik e mbaroi në vitin 63, ndërsa Institutin e Lartë të Arteve në vitin 69, ku dhe u diplomua për pikturë.